Që nga 2011 deri në vitin 2019, çdo i katërti qytetar në Maqedoninë e Veriut ka emigruar jashtë vendit. Për 8 vjet, 700.000 banorë janë larguar nga shteti. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi tha se këto janë shifra alarmante dhe shqetësuese dhe janë si rezultat i keq menaxhimit të politikave në 30 vite, të cilat nuk kanë dhënë rezultat dhe kanë bërë që të prodhoi fuqi punëtore e cila nuk përshtatet me tregun e punës. Por et informacionit e kushto. Një dhënë dëgjuam sot është se që nga viti 2011 deri në vitin 2019 nga vendi jon janë larguar 700.000 qytetar, ose çdo i katërti ka ikur nga shteti. Edhe pse ky trend është ulur në periudhën e Covidit, për fat të keq paraqet problem serioz jo vetëm për bartësit e funksioneve publike dhe krijuesit e politikave, por edhe për të gjithë shoqërinë. Bytyqi më tej theksoi se në Agjencinë e Punësimit përqindja e të papunësuarve është ende e lartë dhe për këtë shkak duhet që gjatë krijimit të politikave të hapin diskutim për plotësimin e tregut të punës. 94.3% e të papunësuarve janë funksionalistë analfabet, nuk përshtaten me tregun e punës dhe përfundimisht mendoj se ka ardhur koha që të gjithë duhet të jemi të ndërgjeqëm se duhet të ndryshojmë dhe të jemi aktiv në tregun e punës. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike nënvizoi se shqetësimi shtesë nga ky raport është se përqindja atyre që tani emigrojnë në dallim nga ata që janë larguar para 20-25 viteve, është se këta janë me arsim të lartë. Dërsa shtoj se duhet parë si t'i aktivizojnë, që së bashku t'a kryojnë të ardhmen për të rinjtë e vendit tonë.